Përshëndetje. Takomi në intervistën sakt sonte me deputetin Gzim Kelmendi. E dini se intervista sakt realizohet nga portali sakt.net dhe First Channel, ndërsa sot do të diskutojmë disa tema që janë ngritur tash së fundmi me zotin Kelmendi, i cili do të na tregojë fillimisht si e komenton mospjesëmarrjen e opozitës në mbledhjen e kuvendit që ishte sot, do të thotë, ulset ishin gjithsesi të zbrazta. Po, fillimisht falenderoj për ftesën. Mos pjesëmarrja e opozitës është një qëndrim politik i opozitës, i cili është qëndrim që një kohë të gjatë i marrë nga ana e tri partive opozitare, pra ndaj është drejtë e tyre politike. Po ju si e gjykoni që s'marrin pjesë, jo, nësa marrin pak? Kjo është relative në kuptim fjales për faktin se vërtet deputeti është përfaqësu si popullet dhe duhet i përfaqësoj interesat e popullit në vendin ku e ka delegu populli. Vendi deputetit është parlamenti, parlamenti nga gjua franceze dhe të parlare me folë, kështu që detyre se cili deputet është prezentojnë në parlament të flasë, të ngritë shqetësimet. Një po disa deputetet, dhe pse janë prezent, më flasin shumë, më shumë flet heshtja disave që mungojnë aty se sa prezenca po, dikujt tjetër. Në parim, prej anës time, asu nuk pajtohëm që deputetit të merë pagë mujore dhe një në anë të mungoj në seancën parlamentare, por me gjithat ajo mbetin vullnetin e partive politike dhe mbet vullnetin e qytetarëve ta vlerësojnë veprimin e tyre politik. Jo me qëndrimin tuaj në parlament, a i përkran një marveshe dhe qeverisë me qeverinë sërbe, lidhur me asociacionin dhe me demarkacionin? Jo, sa i përket demarkacionit, unë kam qenë dërte pare që kam gridur këtë qështin vitin 2011 në muajnë mars, dhe prej fillimit jem deklaruar se jem kundër këtyre marveshjeve. Se jemi kundër ju? Për faktin se mes marveshës e demarkacionit cenohet integriteti territorial i Republikës së Kosovës dhe këtë dëshmojnë më së miri qytetarë që jetojnë ato treva. Unë nga viti 2011 kom pas kontakte, jam i vetë i qytetit të PS-it, cili është kufi me territorin e Malit të Zi, dhe prej fillimit jam kontakt me ata qytetarë dhe kanë shqetësime të tyre për ndërhyrjen territoriale që kanë bërë autoritetet malazeze në territorin e Kosovës. Por pse nuk i koordinoni veprimet me opozitarët e tjerë pasi që ndani të njëjta qëndrime? Unë prej fillimit të këtij mandati jam si deputet i pavarur dhe si tillë do ta vazhdoj dhe funksionin deri në fund. Ndërsa po nëse ju përshtatet kauza pse nuk bashkëveproni? Jo, kem zgjedhur edhe si kryetari i partisë fjala, ne edhe si parti fjala, po si deputet i pavarur kam gjithë të veproj pavarur në parlamentin e Kosovës, do t'i mbroj interesin qytetarëve të Kosovës. E nuk është pak e vështirë që t'jesh i vetëm në një qëndrim? Nuk është e letë, por kur ki qëndrime parimore, kur je korekt dhe i drejt për drejt me popullin, atër edhe gjdo iniciativë dhe gjdo qëllim do t'ket edhe letësi më të mdha në proces të zhvillimit të me të tjeshem. Dhe thotë kjo nuk është si rezultat se ndoshta partitë opozitare mund të hezitojnë të bashkëpunojnë me ju? Jo, unë e kom pas kërkesa edhe prej partive në pushtet, por edhe prej opozitare për bashkëpunim konkret, qoftë brenda grupit, qoftë për fazën nashme. Keni pas nga AKP-ja? Unë mendoj, nuk duhet në të ndalim në emra, por pothuaj se nga të gjitha partitë. Ju pjus të AKP-ja, jo rasisht? Kam pas edhe nga alianca një kërkes për bashkëpunim politik, por me gjithat ne këtë mandat kemi zgjedhur që të veprojmë si të pavarur edhe kështu jemi duke vepruar. Mirë thatë që jemi si të pavarur, jeni shkëputur nga partia Drejtësisë, pse i ndatë rrugë me Ferid Aganin? Unë mendoj kjo është një temë pak e vjetër, cilë nuk kisha dashtë të kthehem të kaluarën. Kemi thënë për çështje parimore, çfarë parimi ju ka ndaj juve? Ajo mendoj kanë qenë çështje të cilat janë lidhë drejt për drejt me interesin e përgjithshëm qytetarëve të vendit dhe jo për interesa personale. Pse Ferid Agani funksionon për interesa personale? Unë mund të flas vetëm në emrin tim personal. Unë kur kam hyrë politik nuk kam hyrë për interesa personale. Dhe nëse shokoj në një parti e cila është në drejtim të tillë, atëherë pa dyshim që do të shmangim për. Çfarë interesa personale konkrete? Parim, Partia Drejtësisë ka zgjedhur të jetë partneri i koalicionit atëherë me PDK-n dhe ka vazhduar qeverisin me PDK-n pavarësisht mos realizimit të kërkesave, pa knasisë qytetare ka vazhduar koalicioni. Dhe unë isha i thari asaj që koalicioni duhet funksionoj deri në një pikë të kufizuar ku respektojnë marrëveshjet reciproke të ndërsjella. Ka pas shumë Zoti Agani ishte ministër edhe në mandatin e kaluar dhe në këtë mandat. Po kjo është ajo që neve na dallon. Ju e dini që unë edhe si kryetari i partisë fjala, si deputet, kemi pas kërkesa edhe për pjesë, kemi pjesë e koalicionit qeverisës këtë mandat. Por ajo që ka na dallon në neve me... Çfarë ju ofru konkretisht juve? Ministri dhe postën diplomaci.
por ajo konkret asa s'ka pas, por është nga kush ju ofru? Nga ish zëvendës kryeministri dhe presidenti aktual i vendit. Zoti Hashim Thaçi, do të thotë. Po, dhe ajo që ka deshta të them është se ajo që ka na dallon aktualisht prej partisë së sisë se ne nuk kemi me çdo kusht, jemi pjesë e pushtetit. Ne jemi... Po me cilat kushte bëheni pjesë e pushtetit? Mund mendoj që në këtë mandat kemi zgjedhur të mos jemi pjesë e pushtetit, nga se ky pushtet e mban një pjesë të madhe të përgjithësisë për shkallën e lartë të krimit të organizuar Kosovë dhe korrupsionit, për shkallën e lartë të papunësisë, shkallën e lartë të degradimit ekonomik dhe mungesën kuptim plot fjalës së perspektivës veçanërisht për moshat e reja të Kosovës prandaj. Do thotë nuk janë ato temat që imponohen zakonisht shkaku i mbulesës, lejimit mbulesës. Ato hyn ato ku e përmenda unë hyn pjesën e domenit të drejtësisë. Po nuk janë prioritetet për ju. Ne si parti fjala kemi prioritete në gjitha fushat. Po këto prioritetet sundimi. Këto tema janë cilat janë prioritetet për ju? Prioritetet partisë fjala sundimi drejtësisë dhe zhvillimi ekonomik i vendit. Çështja e mbulesës dhe gjithë ato që i përmendë hyn pjesën e drejtësisë. Kosovë ka shumë padrejtësi në gjitha fushat, e përmend edhe rastin e mbulesës, kështu që ne nuk përkojmë me një pushtet i cili shkel drejtësinë për interesa personale. Mirë, ne... po ju, edhe ju nga njëherë, po e shkel një këtë drejtësi, po jo mohoni drejtën, kishit disa deklarime të fundit për grupin LGBT dhe promovimin e tyre, ku ishte i pranishëm edhe disa ambasador, po edhe zoti Thaçi. Kush jo ka muhut të drejtën, drejtat e komunitetit LGBT integrant. Pak po i, kur po thoni se disa grupe po diskriminohen ju me disa deklarime si kur po diskriminoni tjerë për drejtat që ja u garanton edhe vetë kushtetuta. Unë kam qenë kundër ti marshi apo ti paradë që është zhvilluar javën që shkoj dhe unë nuk i diskriminoj askën dhe nuk i shkeli drejtën askuj. Drejtat e ati komunitet janë garantuara me kushtetut Kosovës. Por unë kam qenë kundër asaj parade dhe kundër ati marsh i cili... Mirë, por nuk keni kundër individ ka qenë, që ka nasi bindja. Ka qenë imponuar për shqytarët të Kosovës. Unë jam kundër fenomeneve që imponon shqytarëve të Kosovës. Komuniteti tjil LGBT ka drejtat e garantura me kushtetut. A jeni kundër këti komuniteti? Unë jam kundër smundjes. Jam cile edini smundje? Vetë me profesion. E kam përmendur se ky komunitet është ndërtuar mbi bazën e një ideologjie, apo më mirë me thënë, është smundje promovimi, jam mjek i përgjithshëm, fakultetin cilin kam diplomuar në Universitetin e Prishtinës, 6 vite studime, themelore, tash i kam edhe plus 4 vite specializim, përfundim. Dhe aty thuhet se është smundje, apo? Fillimisht titullin e marrim si doktor i stomatologjisë, nga se kalojnë në përgjitha provimet mjekësisë përgjithshme. Do të thotë, dhe ju qëndroni në bindje që është smundje? Qëndroj prapa asaj që Shqeqa, të jemi korekt, 4 vite shkollë mjekësis... Për smundja herët avon mund të kap një rion, mos keni frikë se mund t'ju bje edhe juve e smundja. Ku desh të dalë? Jo, kam fjallë se smundjet në përgjësi, ajo është një rio individi smundet si pas logikës tuaj, dhe ajo mund t'ju bje juve, mua, gjdo ku i këtu në studi. Unë po du me bo një dalime, sa soj shka e po e përmendin ju, po desh të avisht të argumentoj faktin se 4 vite shkollë të mesme, 6 vite studime themelore, edhe 4 vite specializim që në komplet... Po, mirë, po ikni nga tema që... Që jo, po të përgjigjim e njerë, jo, veç për shoqin... Në shoqin që ndihenit pas sigur, nëse do të smurin nga jo, smundja të në regullë, lëmë, po du më njërë graduale me të përgjigjim, po për shoqin po më ndërpërën përgjigjim. 14 vite studime mjekësore shkencore nuk më apin komoditetin me fshek e dije dhe me thonë është okej. 14 vite studime shkencore e mjekësore, kom komoditetin me thonë që është smundje. Mirë, po jeni edhe kryetar partijë, me pas kujdes dhe me deklarime. Nëse janë diskriminuese për një kategori. Qëndrimet e mija nuk janë vetëm qmi. Jo me drejt, po kërkoni mos diskriminohet një kategori e caktuar shëqërore. Pse po diskriminohet një tjerë? Përshat që po më dërin. Qëndrimet e mija kundër ti komuniteti nuk janë vetëm mija. Ju e gjeni edhe në nivelin global. Ku do partit konservatore, evropiane, amerikane, ku do në bot, kanë rezerva ndaj ti komuniteti që shko mund. E rezerva ime bëhet edhe me madhe për fakti se kam një studim 14 vite në fushën e mjekësisë, edhe matë forte, kom së të tjertë. E dyta, më pyta apo frigosh, nuk frigona se kjo smundje, apo degenerim psikologjik, është e fituar me vullnet. Ka smundje cilat fiton pa vullnetin e njëreut. Ka smundje që lindin pa vullnetin e njëreut. Përgjithë, kjo smundje është e fituar me vullnet dhe për atë arsye nuk friksohem se... Për tyrë në analizë, besoj që duhet kemi edhe ekspert këtu dhe në ndonjë temë tjetër, nëse do të ketë shkaku se edhe nuk kemi kohë që të lëshohemi në një temë të argjojnë të remisioni. Por me interesan të këthemi pak të pozicioni Ferida Guanit, është edhe minister i Ministrisë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor. Ju kemi dëgjuar që disa arke ngritur zërin edhe për ndërtimin e gjamisë. Po, qëfar mendoni, qëfar vendimi duhet të merë këj minister dhe si duhet veproj për objektin që ndodhet brenda kampusit universitar?
që i thajnë kisha ortodoxe? Dëgjo, më parem nuk kam të drejt të flas në emën të Feridit dhe as për Feridin, nuk kemi në një parti. Unë mendoj që ministri aktual duhet të respektojë gjitha, rrallë pa duhet të respektojë kushtetutën dhe ligjit të Kosovës, dhe populli Kosovës është populli i njohur me traditë dhe tolerancë ndërfetare. Asnjë komuniteti apo asnjë përkatësie fetare nuk i pengojnë as kishat apo dhe kundërta as xhamiat. Prandaj unë jam i bindur. Por çfarë do të ndodhë me atë objekt sipas jush? Dhe gjë, ne dim që ai objekt është objekt fetar dhe është ndërtuar nga një regjim i Miloševićit dhe para se me qenë objekt fetar është një objekt më shumë politik. Prandaj çfarë? Dhe si ti, cili është konstatimi i çfarë duhet të veprohet në tutje? Dëgjo, Kosova ka probleme shumë. Është brenda një kampusi universitar. Kosova ka probleme më të mëdha se sa objekt që është brenda kampusit universitar. Kosova ka probleme se po i cenohet integriteti territorial. Kosova ka probleme sa të cilën do të dalim edhe ato tema, e kuptova përgjigjen, dëshiron të jeni më i rezervuar në komente, po pse s'po ndërtohet xhamia? Ju keni qenë edhe partia drejtësisë aso kohë, se nuk ishte partia fjala, zëshëm për kërkesat që të ndërtohet një xhami kur u ndërtua katedrali, ata shu caktu vendi, xhamia askon. Jo, kjo temë që rejtë takon bashkësisë islame. Unë jam kryetari i partisë fjala, në asë një moment nuk interferoj me kërkesat dhe të drejta cilat bin konkretisht mbi bashkësin apo institucioni legjitim për organizimin jetës fetare në Kosovë, konkretisht për bashkësin islame. Ajo është kërkesë e bashkësisë islame të Kosovës, dhe unë e presë që bashkësia islame të koordinoj konkretisht veprimet me Ministrinë për kasë e planifikimit hapsinor, edhe pse unë sa di një letë e tjile kanë, pse nuk e kanë fillu ndërtimin, nuk e di. Kjo është financën partin fjale? Nga vetë antarësia. Ne nuk kemi donat... Sa antarë keni? Antarët janë mjaftë të mdhajt tash mënyra e përparimi teknologjisë dhe mënyra komunikimit e ka lecu dhe antarësimin. E kemi një antarësim të drejt për mes faqes tonë rjetin social Facebook. Êshtë pak klishe kjo nga antarësia, nuk ka dhe ndonjë donator tjetër? Jo, nuk kem. Fakti që nuk kem donacionet të mdha, është argument se ende nuk kem arritur të hapim një spaku, një seli qëndrore në Prishtinë. Nuk kem arritur të themelojmë degët? Po, kemi arritur të themelojmë degët, për faktin se për themelimin e degëve nuk kërkohet financim, kërkohet vullnet ma shumë, dhe kjo është anë e dopt e partisë fjala që nuk i kemi anën financiare si duhet, por me gjithatë në bështetin që i pohasim të populli dhe të sytarët e Kosovës, ne epneve motivim dhe kurajt vazhdojmë i shtririn të Republikën e Kosovës dhe të imbrojmë qëndrimet tona. Pse duhet i bashkohen partisë fjala? Partia fjala është në rrath parë një organizim i ri politik i konsoliduar nga grupi i ri intelektualit të Kosovës, njërës të ndërshëm dhe profesionist fushat e tyre. Kryesisht partinë fjala dominojnë kuadrët nga fusha ekonomisë, drejtësisë, shëndetësisë dhe inxhinierisë. Për kësë ka vend në partinë fjala? Unë mendoj që partia fjala është parti për të shtetarët Republikës Kosovës. Edhe për homoseksualit? Dëgjëm, partinë fjala nuk ka vend për njerë që dojnë me punu për interesa personale. E për homoseksualit, a e një të apur? Nuk di, kjo është temë, unë edhe sharimin për ta, ata para se me pas vend parti duhet më marë më shëru fillimisht. Për katolikët? Dëgjë, po, partia fjala është... Këni antarët të konfesionit katolik? Sa komujt të shonë rjetin antarësis, kom po edhe disa qëtarë të besimit katolik. Për ndryshe, partia fjala, ajo që ka ne kemi fokus kryesor, kemi kuadrë të reja profesioniste dhe njës që dojnë me punu për popull dhe jo për interesa personale. Kjo është kushtion. Njeri që dojnë me punu për interesa personale nuk ka vendena. A keni informu kryesin e gjitha është komplete? Po, unë jam zgjedhë kryetari partijës fjala, shtatorin e vitë. A keni të gjinis femrore në kryesi? Po, bile, në raport me parti tjera ne kemi avancuar numrin dhe përkrahin e tyre, kemi edhe një pjesë të programit ton nga fusha ekonomisë, ku kemi para pa. Në kretare, a keni të gjinis? Po, forumit e gruas, ende jo zyrtarisht nuk është mbajt kuvendi rjetit e gruas, po aty ku desha dal, jemi partia pare vetë me se brenda programit ekonomik dhe social, kemi para pa që femrat punoj vetëm 4 orë në ditë, ndësa ta merë pagën sa e merë mashkulli për 8 orë. Pse? Pse femna dëshërim të respektoj mire për gjithmonë femne kosovare, pavarësi statusit... Mirë pa ato dëshërim të jenë barabarta? Ato që dëshirojnë, baza vullnetare, kërkuj që janë dalim. Por ne dëshirojmë që femnën të respektojnë. Të kënë zgjedhje? Të kënë zgjedhje. Femna të kënë zgjedhje, të mos këtë obligim në orarin e plot punës, të këtë një komoditet më të malë. A këni ndryshu mendim për Skënderbeun? Kjo është temë e kaluar, kjo është temë i serianëve, nuk isha dashtë këtë temë, ata që e dini edhe nëmi në këtë televizion e kam pas një debat e tilë,
dhe kanë dhënë shumë emisione dhe shumë kanale kanë kesh përdor intervistën temë dhe sinceritetin temë. Nuk po thëmë për këti emisionit. Mirë, unë dhërat ja ushtroj vetëm një pyetje në intervistën sakt. Kështu që... Për ju, më rëndësishme, me përpara, vjen kombi apo feja? Dëgjo, popullin shqiptar e shoqërojnë këto dy komponente bashkë. Gzim Kelmendin, kombi apo feja? Unë krenom që jam shqiptari këti vendit të besimit islam, kjo është kënari jeme. Mirë, po përgjigja konkrete është kombi apo feja? Dëgjo, unë për me sharu këtë tem, edhe në vetëm shkurt, kombi feja. Dëgjo, për me sharu këtë tem, edhe në aspektin kombëtar, edhe fetar, duhet me plëcu këtë emision. Për mua, kombi, është shumë e thjesht, për juve? Unë nuk, është thjesht shumë e da këtë komponent. Jo, pëse është e fështirë për juve, kombi apo feja? Jo, unë nuk, dëgjo, unë kisha me da, si kur te da na prej njërës, por unë po thamë, unë jam musliman shqiptar, shqiptar musliman, njëtësht. Mirë po je kryetari një partije që kërkën vota nga shqiptarët, nuk do t'i japin turqit apo pakistanest. Kombi apo feja? Dëgjo, unë jam kryetari një partije që prez vota për gjithë qytetarët e Kosovës, qofshin shqiptar dhe jo shqiptar, musliman dhe jo musliman. Kjo është... Mirë po, shqiptarët e Kosovës, qytetarët e Kosovës, apo? Po, qytetarët e Kosovës, Kosovë na kemi edhe shqiptarë dhe jo shqiptarë, musliman dhe jo musliman. Unë gjithë i pres votat e gjithve dhe gjithë kanë vend partin fjalla. Para ta syna nuk i bojmë ato dalime. Në këtë rast do të thotë për juve shkojnë të dyjat para. Po, dyjat para. Në regull. Qka me ndoni për pjesëmarrjen e Zotit Thaçi në paradën e LGBT-s? Ajo është një pjesëmarrje politike, ne gjithë e kemi parë, asnjërit, as mos qytetari i Kosovës, asnjërit nuk na ka ardhur mirë kur e shohim presidentin e paradat të tilla. Por unë nuk kisha pas dëshirë një lider politik, kush do qoftë ai, të dalë dhe të promovoj diçka që nuk e do familjes vetë. Mos t'i thotë popullit diçka është e mirë. Nuk ishit kaq paragjykues kur kërkojni vota në njëjtën listë me PDK-n. Kuptim çka. Po ju ishit një listë përbashkët në zgjedhjet parlamentare. Kuptim cilit kontekst paragjykues për çka? Paragjykues për Zotin Thaçi, aso kohë kërkonit vota në nëmbrellën ku ishit përbashkuara të gjitha partitë tjera me PDK. Ne ne duhet të jemi të vetëdijshëm. Ju keni ju a ishit në një listë ku figuronte edhe emri Zotit Thaçi. Po kemi qenë kërkonit vota. Atër nuk ishit kaq paragjykues. Ju keni kërkuar vota për një njerëz i cili sot edhe ju e keni legjitimu që të promovoj vlerat që ai mendon se duhet promovuar. Veç pak nuk kurkur se ka paragjykuar sa atëherë tash. Nuk e paragjykova thashë në orientimin e tij personal. Unë di se është njëri familjar dhe nuk i takon atij komunitetit. Jo, nuk thash, nuk pyeta për orientimin e tij. Unë ju pyeta për atë që ju keni përkrahur. Ju pyetat për sjelljen e tij, lërsimin e tij. Lërsimi jam, për sjelljen e tij nuk ka paragjykues. Kur keni qenë sinqer, atëherë kur keni kërkuar vota në një listë me Thaçin apo tash që kritikoni? Dëgjom, njëri unë para se mu dëmë, pasi që jam dhënë nga Thaçi, që jam dhënë nga ish kryetari jemi partisë, do thotë kom pas raporte më të afërta me kryetarin e partisë se me Thaçi, por me të dytë jam dhënë. Dhe fakti që jam dhënë me të dytë, nuk më jap mu komoditetin që tash të heshti nëse e veproj një veprim jo të mirë. Nëse ata veprojnë diçka jo mirë tash, çka më thon, nuk bën me folë se jam kon me ta bashka? Jo, nëse e veprojnë një veprim të ardhët mirë, a veprim duhet të gjykohet. Dhe mu veprimi i tillë i Thaçit në pjesëmarrjen e atij marshi nuk më ka pëlqyer, sikurse që nuk i ka pëlqyer çdo qytetarit të Kosovës. Mirë, po dikur i pëlqenin veprimet e tij se bën koalicione ja, para zgjedhore. Jo, dëgjoj, është parada e parë që ka marr pjesë. A di pse se ju jeni politikan dhe më intereson konsistenca juaj. Kur ishit sinqert atëherë apo tash? Gjithmonë kam qenë sinqert. Pjesëmarrja e Thaçit në këtë paradë, masim pyte, është e para. Atër se ka pas atë pjesëmarrje, kjo është pjesëmarrja ti e parë. Një pyte për këtë paradë, du përgjigja. Në regu, sjaruam, po qëfar me ndoni për islamin politik? Nuk ka islam politik. Islami është feja univerzale. Ata që dëshirojnë të kufizojnë islamin politik, janë të padishëm dhe nuk kanë informata sa duhur për islamin. Ka pjesëmarrës besimtarë që janë aktivë politik. Islam politik nuk ka dhe kjo një temë që nuk ja vlen me diskutu. Islami është universale, përfshin gjitha fushat dhe ka besimtarë që takojnë besimit islam që janë aktivë politik. Dhe ju shtreket pyetje se për Kosovën tash kanë filluar disa informacione në media prestigjioze jo shumë të mira për imazhin e saj. Tash së fundmi në prestigjioze New York Times u quajt si një vend shumë pjellor për ISIS-in. Po, fatkeqësisht është rënd kur për Kosovën shkruhet në media ndërkombëtare, por shqetësimi kryesor imi mbetet për lider politik të këtij vendit, të cilët momente të caktuara për pojena politik, qoftë vendor, qoftë ndërkombëtar, nuk kanë nguru që Kosovën ta bëjnë tokë të pleshme për vatër apo vatër të tillë. Kam shpjeguar pak këtë si mendon që ka, ne dimë si se shumë lider politik takime vendor ndërkombëtare kanë cilësuar se Kosova është kampione apo prietare në luftën kundër terrorizmit.
Në Kosovë që 17 vite mas luftës nuk kemi pasur terorizm me karakter të tillë fetar. Përjashtimisht është i viti 2014, kur natën e Krishtlindjeve është arrestu Slobodan Gavrić nga Beogradi me 13 kg eksploziv pranë ambasadës amerikane, kurse përmend ata. Kurse përmend një tentim akti terrorist, ato se përmend kurkush. Është përmendur, është raportuar në. Por tash jo, është përmend ku atë kur është arrestu, mos haruaj rast. Ndërsa tash përmendet Kosova... Mirë, kam... tash ka ndodhur raste kur, si pas artikullit të New York Times, 314 Kosovar ka marrë pjesë, mes cilve 2 kamikaz, 24 grad dhe 22 femi. Dëgjo, këto jonë raste, nuk jo në akte terroriste në Kosovë. Këto jonë pjesëmarrje rinis Kosovare, në vatrat e huja, në luftat e huja, me këtë problem nuk balavacohet veç Kosova, me këtë problem balavacohet shumica e vendet bashkimit Evropian. Dhe për këtë pjesëmarrje të rinisë Kosovës në ato luftra, është korrigju lajmi. Pse mediat, edhe mediat mund ta bëjnë një pjesë për... në top 10 shtetet jo, në pjesëmarrje. A pse dje ka qenë, mediat duan edhe mediat, unë e kuptoj natyrën e mediave dhe të gazetarëve, di që nuk është e lehtë. Por kur e marrin lajmin, duhet ta përpunojnë edhe burimin prej ka vjen lajm. S'është e rëndë me thonë që Kosova është vendi 5 për eksport të luftarëve të huaj. Kur një ditë më pas u korrigjua lajm, ka qenë për numër banorëve. Edhe ku defsa më do. Është alarmues për ju. E pa dyshim nëse edhe një person shkon luftën e huaj është alarmues. Çfarë ndodhi me shoqërinë tonë pse erdhën në këtë situatë? Uf, ka shumë faktorë që kanë ndikuar largimin e rinjës kosovare në luftën, lufta tuaj konkretisht luftën që po ndodhin në atë pjesë. Unë mendoj që në ratë parë shkolla, degradimi, mungesa e perspektivës, mungesa e ekonomisë, edhe ndërsa mbi të gjitha është ignoranca plot. Nuk mendoni mungesa, që mungesa e diturisë. Kanë ngjesh edhe disa imam që arrestuan. Dhe mungesa e diturisë fetare kuptin plot fjalës, e ka jap këtë komoditet që i rinisë mu indoktrinu, qoftë përmes takimeve të mshefta, qoftë përmes internetit. Për atë arsye, unë e kam mbështet këtë ide. Mirë, janë marë 14 imam, janë arrestuar me dyshime, tash një deri edhe është dënuar. Deri shumica lirut, pa fajshem, deri tar vetëm, javën që shkoj është arrestu vetëm një imam, unë e ku deshta dalë. Kosova nuk është vatra e terrorizmit. Kosova, si kur çdo vend i bashkimit evropian, ka pas djemtri që kanë shku me luftu. Por shumë e pa drejt Kosovën me qujtë vend ku burojnë celulat. Kosova është nuk e... Për këta imam, që arrestun që i indoktrinun të rritë, se dhe ata dikush ja uvunin mend. Atë mendim. Dëgjom, Kosova asë nuk e ka themelu i sisin, dhe në Kosovë nuk ka akte tilla konkrete terroriste. Kosova, si kur çdo vend i bashkimit evropian, është balla... Këto akte terroriste që të alarmoni... Epiteti që është në vesh në Kosovës, i jep mesajin ndërkomtar që Kosovë ka pas akte terroriste, se po thuhet vatër e terrorizmit. E para, e dyta, Kosova, si kur çdo vend i bashkimit evropian, është balla vëshume këtë problem, eksportin e trive në luftat e huja. E treta, me parandalu indoktrinimin e rinis, qoftë nga takimet e ndryshme, qoftë nga imam të ndryshme, është njëre për gjithmonë, Kosova duhet të merë model vendet e bashkimit Europian dhe duhet të inkorporoj pjesën e sistemit arsimor, mësimbesimin, edukatën fetare, në atë mënyrë të legjitimohet mësimi, fes, të jetë mënyrë zyrtare, shkollore, nga përso... Që shë mendoni e mësimbesimi, vetëm për fejnë islamit do mendoni? Jo, më dhe unë e kom përmend në intervistat medjave të ndryshme dhe të ju për shprej mënyrën ma praktike, që të merren model vendet cilat kanë sukses dhe kanë inkorporuar këtë segment shumë herët, rasti konkret i Austrisë, Gjermanisë dhe Kroacisë. Ata nxënësin besimit islam e mësojnë fen islam, ata që janë besimit katolik, fen katolik, ortodoks. Se mendoni se vetëm mungesa e mësimit besimit në shkolla e ka sjell këtë problem? Po, mendoj ignoranca e plot, mungesa e njohurisë kom kuptim plot fjalës ka bërë që një iri me shku me luftu atje. Se ai njeri, si kur të kishte një... Ju i shuani ata që kanë shkuar atje të luftojnë, ignorant, apo? Po, të pa dishëm, kuptim të të fjales... Një pa ta ignorant u keqë përdore nga kush? Nuk e dim ku e një doktrinë. Kemi emra, konkret jenë për folje. Ata emra, me besoj që institucionet e drejtësisë i kanë, por ajo është... Ju jeni përfaqësues politik, keni frikë të angrisni zërin për këto fenomenet, ti përmendin njerëz të emra? Jo, por gjithmonë i kom përmend të fenomene, gjithmonë e kom përmend që Kosova është rrezikuar për ignorancës dhe sot pivujnë pasojat e ignorancës. Në anën tjetër, Kosova është rrezikuar me një shkallë mjaft të lartë edhe nga një ekstremizëm laik i tepruar. Kosova është i vetmi vend që synon të integrohet bashkimin evropian, nuk kam si besim. Është i vetmi vend që synon të integrohet bashkimin evropian, nuk e ka me ligj, me vendim, ozirë administrative ka ndalu me qarqen e mbuljesës në shkolla. Kosova është i vetmi vend që nuk... Se këto gjona për rrisi në ekstremizme? Dhe gjëmë, në edhim një ekstrem e prodhon një ekstrem. Mungesa aditoris e ka prodhu që të rritë me luftu atje, mungesa mësim besimit mirë fillt. Në anën tjetër, bashkësit fetare në Kosova dhe islamë dhe katolike, në vetmi të bashkësin rajon që nuk e kanë statusin juridik të zgjidhur.
shteti duhet bashkëpunoj me institucionet fetare. Shteti ju a thatë që ka prioritete të tjera, luftimin e korrupsionit dhe po pajtona me sundimin e sistemit. Kosova ka këto prioritet, luftën kundër krimit të organizuar dhe kundër korrupsionit. Zotë raport kërkesë së departamentit amerikan është lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Kërkesë bashkimit evropian raportin e progresit është lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Po lidert politik kur po dalin prononcime, vendore ndër këto pifshefin, po thonë Kosova është kampione. Çfarë thonë Kosovën? Fillimisht ka qenë presidenti, edhe thashë edhe gjithë të tjerë. Isa Mustafa? Nuk e kam di shumë isa, t'jem korekt, edhe pse nuk... Nuk e li dëgju për 70 dosjet në Prishtinë që është përmend emri ti? Ja, është tim tjetër. Aja, para ato dosje, kam dëgju, por aja është tim veti. A nuk e pas ke dëgju as deklarimin e ambasadores? Unë e ku deshta dalë. Prioritetet e Kosovës, unë dhe kundër krimit të organizumë dhe kundër korupcionit, këta lider që i përmenda, pifundosin në dhe dhe po dalin në prononcime se Kosovë është kampion luftë kundër terrorizmit. Po çka po fol? Kush po ta përmend? Kosova si kush dhe vend i bashkimit evropian duhet të themeloj strukturat forta kundër terrorizmit, edhe pse nuk i ka ato. Kemi vedishëm se departamenti kryesor kësh në policinë, njësitin antiterror, janë ma shumë njës politikë se sa profesionist. Unë e kom thonë, duhet me marrë dhe njërës të huj, ndërkomtar, që kanë përvoj luftën kundër terrorizmit, me marrë dhe njërës që kanë njëri fetare, po jo njës politikë, po lidert politikë, fatkecisht po arin me shdervjellësi dhe me shkatësi, mim shef krimet e organizuara në Kosovë dhe korupcionin dhe me qitë si përfaqe terrorizmin, çka sot na kushtoj shumë, se sot mediat e huaja shkruin se Kosova është vatër e terrorizmit. Imagina ta çfarë dami kanë bërë Kosovës sot deklarata. Sa mendonin se është e rëndësishme toleranca ndërfetare në vend? Unë mendoj që kjo është faktin që është e rëndësishme, është argument që me shekuj, ndoshta edhe me milje numë, populli jonë ka kultivuar këtë tolerancë, këtë bashkëtesë ndërfe. Dhe është pasuria më e madhe që populli jonë ka. Dhe unë mendoj si popull shqiptar, qoftë Kosovë, qoftë Shqipëri dhe në treva tjera, dallomi prej popullit tjerë me këtë tolerancë, jemi populli vetëm që kemi në identitetin tonë kombëtar, do të thotë si shqiptar. Po të bëni ju që të mos prishet kjo tolerancë. Maksimalisht, qoftë si çfarë duke shpallur Skënderbeun vetëm herët katolikëve. Ja, bre, ja, ato janë temat ulta, të cilat prapo thon qëllimisht nuk deshta më përgjigjet se çfarë kush ka me keq përdor, jo ju, po çfarë kush ka me keq përdor, por unë po them, kam raporte të mira me katolik edhe në rrafshin profesional si doktor. Edhe rrafshin. Ai penduar se keni deklaruar ashtu. Nuk po domo përgjigj. Se pe keq përdor çfarë kush. Jo, po çfarë kush për keq përdor, por unë po them, populli jonë ka këtë tolerancë, duhet ta rrim këtë tolerancë, duhet ta promovojmë këtë tolerancë. Por qëndrimet e disa njerëzve ekstreme laike dhe për interesa tulta politike në momente caktuara din ta thyn këtë tolerancë. Si duhet luftohen forcat ekstremiste për shembull ISIS-i? Fal Zotit, në Kosovë nuk kemi të tillë. Ata janë atje duke luftu, unë mendoj që është një aliancë e madhe nivelit global. Çfarë do të thoshit juve aty në trive tash, kur e keni mundësinë që të mos bëhen pjesë mars në luftra që si përkasin? Unë mendoj, para se me thonë unë, kanë thonë njerëzit më të fuqishëm në aspektin fetar, dietar të i vendit të zhallar, cilët kanë bëthirje mos me shku rinia, Zotën... Mi po, disa kanë bërë edhe thirje që jenë në kuptu ndryshë. Dëzha, ai numër po del që... Ndryshuan thirjet me kalimin e kohës. Jo, ai numër po del që një ose dy vetë kanë bërë thirje, nuk e dim në saktune, nuk jënë pjesë e institucione të usis. Mi po, e njëni për sofer me... Jo, jo, unë nuk jëmi një ora s'pak... Ja, vokani drejtën e muslimanë në vendë. Unë e bëthirje që rinia Kosovare në asë një moment, mos me mendu me shku në luftë, atë uja konkretisht luftën që përshvillot atje. Rinia Kosovare duhet të tamsoj fejnë këtu prej hoxalarë të ti vendit si duhet, duhet të zhvillohet, duhet të studion, duhet të punoj edhe të punoj për këtë vend. Kjo është ajo që kërkohet prej një qytetarit Kosovës, edhe në aspektin fetar fuqizohet më shumë, se një njeri fetar është i obligu me kry shkollë me studiu. Po në aspektin kontar se vetëm fetar i pjo. Jo, se më pyte nga këndi fetar. Nëse i përgjigjesh kësaj kërkese fetare me kry shkollë, ti kimi kontribu kombit. A pse që shlidhet kombi me fenë? Feja të të mëso, studio, por kur mëson dhe studion, ti kimi kontribu edhe fesa dhe kombit. Për atë rësion këto dy komponentet për ndara. Njëri i Kosovës është ma i miri për shështin e vendit dhe ndërkomtar, nëse kryn shkollë, nëse është besimtar dhe kam i kontribu dhe vendit. Qëfar për i përjashtë të një ateistat? Jo, jo, une pyke ishte për këta besimtartë. Une nuk hina në këtë rast ju e përgjësut. Nuk hina në bindjit atyre. Ata njëreu, Zoti galon njerëzit e lirë të besojnë. Atë lirit si të besimit une nuk kam drejtja më hajnë. Pyqen ma bërë konkrete për rinin që... Dhe ta shpyqja është edhe me konkrete, po atë i satë... Po, ato, ajo liri e besimit, ajo është cilën Zotja u ka dhuruat liri të besimit, unë s'kam drejt, jo, unë po kërkur s'ka drejt, jo, mojat, atë besim. Ajo është qashtje me së tyre,
edhe me Zotit. Ata nuk e besojnë Zotin, është çështje e tyre personale mbi. Të thotë e izolot rrafshin e tyre personal. Unë s'kam drejtin bindjet e tyre. Po do të bashkëpunonit me një lider ateist. Po dëgjoj, në Kosovë na mundohet se kemi edhe lider ateist, qoftë partive politike, qoftë nuk i njoh konkret, por se mos bashkëpunojmë nëse është e armia e këtij vendit për të armën e rinisë të vendit. Bashkëpunimi nuk guxon na mungoj pavarësisht bindjeve tona fetare. Ju falenderoj shumë zotë Kemale. Shikues të nderuar, këtu e përmenduam edhe intervistën sakt me deputetin Gazim Kelmendi. Ne do të takohemi sërish të enjtën e ardhshme në ora 22. Vazhdoni të qëndroni me ne.